Në gjithë këta njerëz sa kam parë, jetojnë apo të vdesin. Ai di cila është më e tmerrshme. Nuk është vdekja. Është vetmi. Kam shpëtuar shumë njerëz, shumë jetë. Por askush nuk të shpëton dot nga terrori I vetmisë, zoti policë. Vetmia. Një monster e padukshme që është tek ty çdo çast. Si një mallkim. Të fyen, të poshtron, të ndyn, të fliq. Të nxjerr nga vetja, të sjell rrotull, të bën të futesh hundët atje ku nuk të takon. Vetmia. Një fantazm. Që të përqëndronë pikrisht atere kur ti nuk e prit. Ti përpiqesh të shpëtosh. E pikrisht atere. Gabon.